10 vjetori i Kosovës. Mësafiri kemi Allegro Band. Janë këngëshu të bukra, festive. Aqe është Prishtina, aqe është Rugova. Njerëzit pyesin se si e mban kushtrimin gjithë këtë energji. Faktikisht unë e du si profesion, shumë këndimin. Do që frage më bungo, si kur angjëll rrugës shko. Këtë ku mirë se erdhe? Mirë se gjeta. A ke mësuar Shqip? E pak. A ma ditë të këndosh Shqip? E po, e di se du këndoj. Bukurit.